Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me Pargjurm këtu në Report TV, ku këtë mesditë do të sjellim historinë e një 34 vjeçare, është nëna e një djali 8 vjeçar, quhet Matilda Selba dashur miq dhe përpara 5 viteve është diagnostikuar me një sëmundje të rëndë që prek organet e brendshme si dhe kockat. Ajo ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë përshëndes. Përshëndetje Matilda dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Në krahë dajën tënde, ai që ka bërë denoncimin në studion e emisionit Pagjurm, zoti Sali Korra, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit. Një sugjet me dhe është ju falenderoj dhe unë. Ju falenderoj nga me zemër, në emër të gjithë familjes, ju përfaloj me shpirt me zemër për emisionin tuaj shumë të këndshëm dhe të bukur, që kujdesoj për njerëzit që janë nevojë dhe për gjithë shqiptarët. Ne jemi prekur nga historia e mbesës tuaj, historia e Matildës. Ndërkohë, ndihesh mirë e dashur? Më mirë. Je në gjendje të flasësh, ndoshta do ta kesh të vështirë këtë mesditë transmetimi live për ta përballuar. Do më ndohet. Një sëmundje që e ke mësuar përpara 5 vitesh. Po. Dëme që po sillen në organet e brendshme si dhe në kocka. Një temperaturë të vazhdueshme dhe një koll. Kam probleme me frymarrjen. U je probleme edhe me mushkërit. Po. Edhe me stomakun dhe me zemrën. Në organet më jetësore. Sa ti të marrësh veten Matilda? Ne ndjekim një material, një kronikë që ka përgatitur gazetaria Xhila Durishti, ajo para disa ditëve ka qenë në banesën tuaj. E ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio. Nevoja për kurim jashtë vendit dhe pamundësia për ta përballuar koston e ka detyruar këtë 34 vjeçare të kërkojë ndihmë në emisionin Pagjurm. 5 vite më parë, Matilda Selba nga Tirana u diagnostikua me sklerodermë, një sëmundje që i ka prekur edhe organet e brendshme. E pamundur dhe e sfilitur për shkak të këtij problemi shëndetësor, Matilda kujton mes lotëve si përjetoi shfaqjen e shenjave të para e deri te kalvari i mundimshëm mes mjekimeve të vazhdueshme. Voj nga një sëmundje sklerodermi. Kur të shfaqur? Para 5 vitesh. Simptomat kryesore ishin ajtjet e duarve, dhimbjet dhe kyçet në dhimbje. Sqoheshe dot nga krevati. Pastaj filloi temperatura, u shfaq në mushkëri edhe në stomak. Edhe nuk isha mundësi që të kurohesha jashtë. Me mjekimet që mora këtu nuk bënin efekt. Disa nga organet jetësore që sëmundja i ka prekur janë stomaku, mushkërit dhe zemra. Sot, Matilda ndihet e pafuqishme, madje trishtohet, kur mendon se për këtë arsye, nuk mundet dot të kujdeset as për djalin 8 vjeçar. Kam shumë këputje, nuk lëviz dot dhe nuk kujdesem dot për djalin që është 8 vjeç. Zemra ka takikardi, kam rrafje të shpeshta, kurse stomaku nuk më pranon në asnjë ushqim, veç qumshit edhe vezës. Edhe supë. Vetëm këto ushqesh? Po. Tirat nuk i përdor dot. Kam arritë jam bo 35 kg. Kurimi jashtë vendit është e vetmja rrugë për kurimin e 34 vjeçares, por shuma për 6.000 eurove që i nevojitet për kurimin në Turqi është e papërballueshme për familjen e saj. Ty të kanë thënë për kurimin në Turqi? Po. Dhe sa kushton që të kurohesh atje? 6.000 euro. Nuk i ka mundësi që unë s'punoj dot. Burri është një ditë me punë, një ditë pa punë. Fëmijën e kam vogël dhe ka kërkesat e veta, veç për të më ndihmojnë kur të shkoj atje, që të kurohem më mirë. Ju lutem që të më ndihmoni për djalin, sepse e kam të vogël dhe nuk ka kush të kujdeset për të. Thank you.
është historia e dhimbshme e Matildës. E dashu Matilda, për para 5 viteve, si e mësove që në pasu diagnostikove me këtë sëmundje të rëndë? Më fillon dhimbjet e duarve. Fillimisht? Dhe zverdëshin. Pastaj dhimbjen gjithë kyçet dhe trupit dhe kisha temperaturë. Një temperaturë që shkonte? 40. Po, të e kam të vazhdushme. Kurse të një që kam qenë Turqi, e kam më stabilizu, nuk e kam më. Në momentin flasim për para 5 viteve, kur ti patë shqetësimet e para, dhimbjet e para i patë tek duart, më pas në përkyçe dhe temperatura e lartë që nuk zbriste. Po. Ju drejtove me njerë spitalit, besoj, këtu në Tiranë. U kurova atje, po ilaçet nuk më bënin. Nuk jepi rezultate? Jo, më vazhdoj akoma. Dhe qëfar ju diagnostikuan në mjekët këtu në Tiranë? Njerë në fillim më thanë artrit. Po? Deri sa u zbulu që ishte skleroderm. Ndërkohë që këtu në Shqipëri nuk ishin terapit. Si ishin ilaçet e duhura, se ti zgjeja, asë një lloj efekti. Ti vazhdoje të kishe temperaturë dhe të ndjeje dhimbje në trup? Po, u përkëqësuan edhe organet e brendshme. Si fillim filloi stomaku, pastaj mushkërit, edhe zemra. Shqetësime që i ndjeje? Po. Shkoja kurohesha edhe për këto, kontrollohesha, po pa efekt. Ishin mjekët ata në Shqipëri që ju than për të nisur për një mjekim më të specializuar në Turqi? Po. Apo e vendosët juve vetë? Po më mirë ishte atje, po që mundësit nuk ishin. Mund të pish pak ujë dhe të qetësor, sepse ma the që në fillim të programit që ke probleme me pjesën e mushkrive dhe shpesher e ke të vështirë që të flasësh. Kështu je gjatë gjithë ditës? Po. Bllokohesh nga kolla? Po. Sepse nuk funksionon mushkëria si që duhet. Sa përqind e mushkrive? Edhe nuk mbushem me frenë. Po kam një... është si një trashje e lëkurës. Që mbohet në mushkëri. Edhe ajo nuk e le që të marrë. Që të marrë frymë lirëshëm. Që të furnizohesh me oksigjen? Veç më bllokon. Dhe kjo është të mërshme. Me pandemin, me COVID-19, sepse nuk e ke kaluar. Nuk e kam pasas. Dhe duhet të ruhesh. Unë rrinë në shpi. Shumë rëndësishme të ruhesh në të pandemin, sepse ne e dim që COVID-19 prek mushkrin, duke ditur që ju mushkrin e keni me probleme për shkak të sëmundjes që jeni diagnostikuar për para 5 viteve, është e rëndësishme, jeni izoluar, nuk dilni nga shpia. Jo. Edhe me dash nuk e ecit dot. Sëmundjet ka sillë probleme edhe me të ecurën? Me pjesën e këmbëve? Gjithë trupit. Çfarë ndjen konkretisht në trupin tënd? Dhimbje çdo pjesë kyçi. A merr ndonjë qetësues? Po, po, vazhdoj ilaçet. Që janë të përditshme? Po, po. Të janë të vazhdueshme. Kam nga Turqia. Po, po, më tregoni zoti Sali, ndoshta e ndihmojmë edhe Matildën e cila ka të vështirë. Vajza është domethënë siç e thatë ju para 5 vitesh. Po. Ka qenë një gjendje shumë të rëndë. Shumë drënd, nuk e përmande do të vetën, nuk qëndron dhe do të në kom. Ishte empirë, ishte situasht e dërmuar e gjithë pjesë të trupit, si dhe mas nga kockat. Po. Edhe deri sa u jetë ke mundësia, edhe mjekët me atë mundësi që kishin, i dhanë kurimin, po nuk pati efektin. Nuk pati sukses, rezultat të kurimi. Ato a shumë përcaktuan dhe a shumë veprume, neve. Por, u kryu i mundësi me i shokjatë, me i shokjatë turke, shokjatë turke. Që operonë në vëndin tonë. Edhe aji në rekomendojnë më tepër, edhe me këto, me konsultimi që bom spital, është me mirë, tha që juve të interesojnë në Turqi. Edhe si përfundim, u kryu i mundësi e vajti në Turqi.
Pas sa kohë që Besa ishte diagnostikuar? Nuk ka 6 muaj që ka shkuar vajza. Për herë të parë para 6 muajve ka qenë. Para 6 muaj ka shkuar në Turqi. Po ne ti 6 ditë sa aq ishte ajo. Fondi. Mundësia. Dhe edhe si thuash terapia 6 ditë. Pastaj do shkoj prap kur ta thirrnin ata. Atëri, mbas 3 muaj, mbas 6 muaj do shkoj prap. Atëri më tregoni pak konkretisht, nëpërmjet një shoqate emigrant që jetojnë në Turqi, ndihmuan dhe sponsorizuan? Jo, nuk sponsorizuan ata, vetëm se na rekomanduan edhe na një spital. Na biseduan me spitalin. A, edhe spitali ju priti. Ju na priti, e kuptoj. Në cilin vend të Turqisë? Ankara. Në Ankara. Ankara. Po, atje ju shkuat e dashur Matilda dhe mjekët turk besoj që ju kanë bërë gjithë analizat, gjithë vizitat e mundshme. Çfarë ju than? Që kam mundin, kam skleroderma, po duhet vazhdoj me mjekimet që tjetoja, për ndryshe. Është mundje që të merë jetën? Ato i thanë që kjo sëmundje ka kohë, po ti ke shumë pak kohë që ke fustatuar. Po sëmundje ju dhe ka kohë që është aktive në trupin e saj. Po aktive në trupin tënë. Po me qëse ty... Atila e ka kuptuar në momentin që filluan dhimbjet në trup. Që ke dhimbjet dhe shqetësimet që kishte. Shqetësimet e pare që pati, aty e bëri që të shkonte me njëherë të mjeku. Nuk e përcaktuar dhe do të qa ka, po me qëse nuk duron dhe do dhimbjet, u do të rrujë që ke mjeku. Ndërkohë, dashur Matilda, ke qëndruar 6 ditë në Ankara, në një spital në Turqi. Ti vetëm t'i jesh e qetë, pak rëndësi ka pse kolitesh, vetëm duhet t'i jesh e qetë, nuk e di të duhet ujë, diçka tjetër, stafi mund të na ndihmoj. Në ato 6 ditë që ti qëndrove në spital në Turqi, çfarë mjekimesh bëre? Çfarë të thanë konkretisht mjekët, sepse që nga një sëmundje goxha e vështirë që prek organet jetësore të njerëzit? U mjekove me çfarë, më tregu çfarë të treguan mjekët turk? Me ushqyes. 6 ditë kam ndet vetëm me sërume. Vetëm me sërume. Edhe me ushqyesin. Që ato kishte vitamina aty. Ushqyes thonin ato. Që e merje në trup. Po, po. Gjatë gjithë kohës, 6 ditë asnjëherë, asnjë sekond. Ata bën edhe terapi juve. Po, po. Në farë mënyrë këto ishin terapitë që ju bëtë. Çfarë thanë mjekët? Kështu duhet të vazhdoni me këto terapi? Po, duhet të shkoj herë mbas here. Kur të thirrën ato, ti je i gatshëm për me shku. Për të bërë këto terapi? Po. Sepse nëse ti nuk i bën këto terapi, sëmundja avancon në trupin tuaj dhe ju mund të rrezikoni. Po. Në ato 6 ditë, sa vajti kostoja e spitalit? 1000 euro ishte nata. 1000 euro nata. Dhe është një paketë 6 ditore që duhet bërë, apo më shumë. Qëfar ju thanë mjekës, sepse ti ke ardhën këtë studio të kërkosh ndime, dashur Matilda, unë e kuptoj që ti e ke të vështirë këtë pjesë, të kuptoj shumë mirë nga sytë tu që e ke të vështirë, të vështirje, të bësh një apel, të kërkosh ndim për të kërkuar 6.000 euro që janë të domosdoshme, që ti të nisësh më urgjensë drejt Turqisë për të bërë ato terapi të cilat të zgjasin jetën. Si e nëna e një djali 8 vjeç. Po, zoti Sali. Tashi, mjekësia shqiptare, me ata mundësi që kishte, u mundu, po nuk i arriti qëllimit, që ta përcaktoj të mam. Së mundjen që kam besa juaj. Së mundjen që kishte vajza. Edhe e konstatuan mjekët turqë që kishte këtë lojë së mundje. Edhe bile së bënë vrejtje që i e kuruar gabim. Kjo i është pëndu i pjesë e trupit. Për 4 vite që... Për 4-5 vite. 4 vite gjysë i bje, se për para 6 muajve ka marrë kurimin e saktë në Turqi. Për 4 vite gjysë i bje që Matilda është mjekuar... është mjekuar në Shqipëri, por... Nuk ka qenë mjekimi duhur. Nuk ka dhënë rezultat mjekimi edhe si pasojë... Së mundja është ka dëmtu më shumë. Dhe ka dëmtuar një pjesë të mirë të trupit. Ka dëmtu një pjesë të trupit. Por mjekët tha, e është dëmtuar nëse rikoperojmë do të, atë e pjesë është dëmtuar. E qartë. Do bëjmë përpjekë kjo që shofim tani, ta premisojmë të tha, që mos ta dëmtojët në kje pjesë tjetër. Por që ke shumë dëmtime në trupin të ata. Nuk të korejmë gjithë pjesën që e konsumuar të nga së mundja.
Por do të mundohemi tani tutje, thotë do të mundohemi që të shpëtojmë atë pjesë që ka shpëtuar. Dhe që nuk është prekur nga sëmundja. Që nuk është prekur nga sëmundja. Edhe to do vazhdosh me kurimet. Do marrësh këto ilaçe që të kemi dhënë, mase do vish prap këtu. Do vish prap kur të thirrim neve, kur të marrim ilaçe do vish prap. Edhe do të shohim përsëri, do të bëjmë. Po shkoja në ekran, momenti që Xhilda Durishti ka qenë në banesën tuaj, dashur Matild, dhe pash një moment ilaçit që kishe rreshtu. Ai që ngjë edhe me pomp. Po me pomp, po si, nuk pashti është ndryshuar pak. Ka qenë përpara në qendër dot. Pa pomba si sekond, e mandë pomba gjithmonë dot. Nuk mund të fliste i fjalë pa e ndihmuar në pomës. Por tashi, mas është kthyer nga Turqia, e ka marrë çik vetën, nuk është më, është në gjendje. Gjithë ato ilaçe e pi në ditë? Jo, do ilaçe. Sa kokra i bie në ditë të pish? 9 kokra. 9 kokra. Dhe pa ato 9 kokra, nuk... Së vazhdoj dot. Janë të shtrejnë të ilaqet? Shtrejnë të ilaqet, po të shi. Ilaqet nuk shikoj, është kosta tjetër mbi... Mbi ilaqet? Mbi erën natë, janë vetëm kurimi spital. Ilaqet janë tjera. Pra, terapia që duhet vazhdoj të bëj Matilda në spitalin, një spital në Ankara të Turqisë, është 1.000 euro nata. 1.000 euro nata, po 24 orë, 1.000 euro. 24 orë, me gjithë shëndrimi në spital dhe terapin që ajo merë aty. Terapin që merë, kurse ilaqet janë... Janë ekstra. Janë dhe veçanda, edhe shokiruthi prapë është i veçanda që do shkoj... Janë ekstra pages që bëhen në spital. Po nuk janë logarit, vetëm kosto logarit që ka mërë spitali 1.000 euro nata. Kurse ka shëshuruar Matilda për ertë parë në Turqi? Po i njëri u jonë. Njëri u janë, është i vajzë, është e... Që dinte edhe turqisht. Që të ndimonte edhe me gjuhën, së është e rëndësishme. Që dinte pak turqisht. Ndërkohë, mjekët në turqisht ka në shpresa. Po. Sepse në këto 4 vite gjysë që fatkesisht t'je mjekuar gabim këtu në vëndit tonë në Shqipëri nga mjekët këtu, sëmundja ka përparuar, ka dëmtuar një pjesë të të trupit tuaj, por jo, mund të themi, organin jetësor zemrën, ajo që është motori i çdo njeriut. Zemra është prekur? Pak. Është prekur pak. Kanë thënë mjekët se ndoshta ke nevojë për një operacion, sepse shikoj që nga mushkriti je goxha e rënduar dhe e ke të vështirë të flasësh. Ndoshta në të ardhmen mund të bësh një operacion apo jo, nuk do ketë. Do të konsultohet herën e dytë kur shkoj. Do konsultohet nëse është nëse ka nevojë, herën e dytë që të shkoj. Ndoshta edhe mund të bëhet, po nuk mund të flasim para kohë. Para kohë pa pa dhënë mendim mjekët turq. Do me thënë, nga momenti që vajza Matilda ka qënë në Turqi, ka bërë mjekimin, ka bërë mjekimin, situata është përmirësuar. E përmirësuar dhe i dyku. Në krasim me si që ka qënë. Po, është në përmirësuar shumë, në krasim me që ka qënë, se kur ishte për para nuk qënë dhe do të, nuk mund të fliste i fjalë, pa pomë. A që vështire ka pasur. A që vështire, dhe që kështë e shqetësime një trupi. Sidomos vjera që kishtë atë në shpi, Matilda, ajo në limon dhe vazhdimisht që ka që në kratë të saj dhe ka mbështetur, ju sot me kë jetoni, Matilda, në shpi? Edhe mamaja saj. Pa dyshim, gjithë familjarët. Mamaja është fshatë, po pjesën dërmuse vinë dhe këtu pranë vajzës. Që i shërbente. Që i shërbente, bilës është nga plumës i Tiranës. Plumës i Tiranës. Plumës i Tiranës, mamaja, atje jeton mamaja akoma, në plumës. Matilda, ti jeton aktualisht me familjen tënde në Tiranë? Po. Bashkëshortin, vjerën? Edhe djali. Edhe djali. Edhe djali. Mbështetja me madhe është bashkëshorti, besoj që të qëndron pranë? Po, normal. Normalisht gjërat janë vështirësuar në familjen tuaj, pasi juve mësua së mundjen e rëndë. Edhe vjera, edhe vjera, edhe ama. Edhe jati, po jati, edhe jati nuk është mirë, nga në shtetësore edhe i. Po, më të e për ama i vjene, të edhe vjera dhe i shkëti, që kujdesohem për te. E në parefisi që i shkëm me shofim me në këtë, nga i e këshu. Por, këta që janë kujdesohet që janë atër shpi, që në imajtë. Po, të shikaj që këpërmësi, nuk... Dhe më vjen mirë që mjekimi që ka bërë për para 6 muajve në Turqi, ka silë përmirësime. Ka dhe në rezultat. Sepse, edhe ti vetë Matilda ndihesh më mirë. Po. Po të bësh një krasim, më të rëgonë ndërko krasimin, pas i erdhe nga Turqia dhe para se të shkojë në Turqi. Tani jam më mirë dhe temperaturës po kam më shumë. Nuk e, temperaturë, se 4 vite gjysë ke qënë me temperaturë. Po, që të
Një herë në javë, dy herë në javë, po. Do kishe temperaturë? Shtrohesha në spital, thurja, dy javë, një muaj, kam nejtë shtrohë. Dilja prapë. Si është gjendja juaj familjare sot? Gjendja nuk është aq e mirë. Burri, se është është më punë për ditë. A i punon vetëm kur gjem punë? Kur gjem punë, se do merët edhe më mu. Fëmija është i vogël. Djali është 8 vjeç. Besoj ai e kupton që diçka nuk shkon me shëndetin tuaj. Ti e ke të vështirë të kujdesesh për ta. Ta shoqërosh në shkollë. E atë më thotë që pse ti nuk vjen si gjithë mamat. Të shkollë. Djali të thotë që pse nuk vjen në shkollë ta çosh dhe ta marrësh. Por ti e ke të pamundur. Sepse edhe sot ka ardhur me taksi në ambientet e Report TV, nga struktura e trupit duket qartë që smundja ka prekur kockat e Matildës, vetëm nga porta kryesore, për të qenë sinqert edhe me teleshikuesin, nga porta kryesore e Report TV dhe deri për të arritur këtu në studio, Matilda ka patur shumë të vështirë. E keni ndihmuar ju, gazetaret Gjilda, që ajo të vi dhe të qëndrojnë ullur. Nuk e di, a je komode në atë karike? Mirë është. Dhe prekesh nga fjalet që djali thotë. Ska gjesë, prish punë. Është 8 vjetë që dhe prekesh nga djali. Ndërkohë që jemi në transmitim, zoti Sali, dikush në ndihmoj që ta fikit celularin e zoti Sali që ndodhet në ambientin e skenografisë, sepse... Gjemi në transmitim live, dhe... Merë e nipi, si duke të atë nipërit në atë. Do shta, janë duke në ndjekur dhe përna marri në telefon. Matilda, je mirë? Unë nuk do të mbaj gjatë në studion e emisionit pa gjurëm, sepse e kuptoj që ti ke vështirësi me frymarrjen, me të folurën, por po të pyesja për gjendjen familjare. Sepse ka ardhur të sundje të kërkosh... Gjendja së është e mirë. Me qëfar të ardhura shjetoni jo? Me të ardhura dhe burrit. Vetëm kur punon a i? Po. A i se punon zhë dit? Jo, se dhe jërë dhe kujdeset edhe për mu. Ka him borgje. Ja, dhe të gjoj, Matildën. Në momenti që ju nuk keni... Keni ju në borgje? Po, herën që i kanë me borgje. Sepse, s'kisha mundësi ku t'i gjeja. Për të shkuar në Turqi? Ndërkohë që ti du të shkosh sërish në Turqi, për të bërë terapit e radhës, dhe është e pamundur të sigurosh të shumë parash. Shumë e pamundur. Edhe ilaçet që të duhen çdo ditë si pish, nënt kokra, i merr me para borxh. I kam marrë në Turqi se isha atje, pa ta marrë, kurse të në që më baren, prapë. Këto ilaçet kishe blerë në Turqi, kur bërë terapit, që janë duke mbaruar dhe tani të duhet të blesh të tjera. Dhe mua vjen kesh që... Do shta gjithë familjarët janë bashkuar për të ndimuar, por edhe ata nuk kanë shumë aparash që të të ofrojnë. S'kanë mundësi se të kenë. Ka që ndaja juaj. Në fakt, zoti Sali, dhe më vjen mirë që të kam sot në studion e emisionit pa gjurëm, ti ke që një pari që na ke shkruar dhe ke kërkuar ndim. Unë se e shifja pa mundë, për t'i përbaluar, edhe ishë të dru, masa i kërkojë ndihmë. Në vinde shumë, kejtë shumë torpë në vinde, po të shi, kur ndodhë, nuk imi që të bëjmë. Me kejtë ardhje, ju shqetsova dhe juve, ju thash po kamën si, të animojmë se është vajzare, edhe kam, e do jetën, e ne e duëm, prapë që tjetoj, goca. Të gjithë e duëm jetën, është gjamë e... Do bëjmë sakrificë, bilës si funi i kanë gjerë shpinë shiti edhe i, i shojtë i kësaj. Ka nëzirë shpinë shqitje, me të një për që ti përbaloj. Po, ta shi, nuk përshitë e shpia, se njerëzit e duen sa më lirë, pa ajo vladi qikë më shumë. Sakrifica ka rritu dhe në atë pikë, sa të shisë një shpinë për mjekimin? Dhe në atë pojtë shpinë, ka vendos me shqitë shpinë, kjefëse nuk gjejë dërman. Kjefëse nuk gjejë dërman. Se, në fakt, shpia është kërësorja, s'ke ku qëkësh, po. Po jetesa është me shtrejnë se shpia, funi e funit, e kuptam.
Dhe ju besoj për këtë pjesë dhe situatën në të cilën ndodhet Matilda. Ndodhet Matilda, po. Të gjithë ndjeni keq kur e shikoni Matilda në këtë gjendje. Jemi shumë. Ne e qujmë sikur është smur, kjo sikur është smur gjithë falëfisi. Sikur tash gjithë njerëzit kanë thënë ka shqetësime, nuk është jeta ashtu siç duhet të jetë, se situata ka bërë vetët, po që deri aty ka arrit puna, që kjo është një gjendje shumë të vështirë. Që unë të dorova që të kërkoj ndihmë tek studia juaj. Matilda, e shkoj që ke koll të vazhdueshme për shkak se sëmundja ka dëmtuar një pjesë të mushkrive. Ndërkohë kur pi ujë, konsumon ushqimin, ke probleme? Po, edhe ato ngjecin. Shpesh herë edhe ilaçet ka ditë që si përcjell më. E ke të vështirë dhe ilaçet, medikamentet ti përcjellësh? Po. Do të ajë vetë gjëra supë që më është. Gjërat e leta, ushqime të leta që të treten dhe kollaj, pasi ke probleme edhe me stomakun. Me stomakun, po. Me stomakun kam shku 35 kg. Nga 60 që isha. Dhe sot peshon 35 kg? Ska ku qkoj ma e vështirë, ska ku qkoj ma keqë. Ta që e keqë e s'ka fund, por kjo është drejtë përkesimit, nuk është se e mërë vetën. Ta që pak të nuk ka shumë atë pompë, nuk e përdor shumë shpesh pompë. Si që përdor të në përpara. Si që përdor të përpara, se përpara nuk qëndon dhe i sekundë, pa pompën e majtë të gjithë mëndorë. Por të pak të nuk kjo është gjithë më të keqës, që nuk e mërë pompë, por pak në gjithjet shumë letë, shumë situesh, për në vizësi, por për gjithjet pakten. E kuftoj. Për gjithjet pakten. Dhe ma më preku momentin kur më tham Atilaj që kur më pyet djali, ty do dhëm shpirti për t'i shpeguar situatën në të cilën ti gjendesh dhe je e pa fuqishme për t'i qëndruar pranë, për t'i kujdesur, për t'i shkuar në shkollë, si që bëndë gjithdo prindë. E këtë vështirti e sjarosh shtë pjesë? Ja sjaroj, po sa doj, së kupton, së shmi. Nuk e kupton. Êshtë vetëm 8 vjeç. Pa, është vetëm 8 vjeç. Së kupton. A i duke si andër. Kjo, kur thot ke ki, kam shqetësime, jam këtu, së kupton, që do bëthon në dhime. Pa, i fëmi i vogël. Edhe për parë se të flesh, Matilda më thej që shumë ndime më vi në kokë. Për qëfar nuk me ndonë? Edhe ju ka mërzit, edhe jeta ju ka mërzit. Shërohën. Edhe për vete jam shumë mëre, për më shumë për fëmijë. I vetëm 34 vjeqë dhe Zotit të dhëndë jetë të gjatë, dhe ta uroj me zemër të shërohër sa më shpejtë. Falinderit. Po ma vjen mirë që bashortin e ke në kra. A i të qëndëron pranë. Ke vjerën, njerëz dhe të dashu që nuk të lënë asë moment vetëm. Zoti Sali, ne u prekëm nga kjo histori dhe pa dyshim, jemi këtë mesditë në studion e emisionit pa gjurë me shpresën që kjo emision do shërbej për familjen tuaj. Për të mbledhur ajo shumë parash, 6.000 euro, që është vetëm terapia që duhet paguar, jo të mendojmë personat që do të shëqërojnë dhe shërbimet të tjera ekstra. Edhe ilaqet. Edhe ilaqet që janë kërësoret, janë të domozoshme. Kamrat i kënë dispozicion, zëri juaj dëshkoj në gjithdo familje shqiptare dhe unuroj që gjithdo kush qoftë nga pak të japi, ajo shumë mund të mblidhet brënda ditës. Fali jush, ishala, kusht këtë mundësi nga njerëzit që e gjykojnë që për moshën që ka, dhe e gjykojnë ata që kanë mundësi, i lutëm shumë që të kontribuojnë sa të kënë mundësi, me që rrimë të shpëtojmë të vajzë nga të shpëtojmë jetën të paktën, mos të lejmë për lekë, mos të lejmë për lekë këshu, në këta kushe që është kjo. Një ju falenërë juve me shpirt, me zemër, që pe boni publike këte rast.
Dira, e raporto vë është hapur për çdo person që vjen dhe denoncon dhe kërkon ndihmë. Unë me keqardhje e them dhe më vjen shumë zor se s'jam mësuar. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Se u bën kaq vite, unë jam i mashkuar, s'ka ndonjë asnjëherë kjo. Por mos u vër në sikletë. Në këtë studio nuk vjen askush për qef dhe dëshirë. Por u detyrova, që të ekspozoj edhe veten. Të ekspozoj edhe veten, edhe juve t'ju vendiheni. Edhe njerëzit inshallah në mos bezdisen, mos të bëjnë më të mirë, që se ke lënë vetëm besën dhe ke shoqëruar sot në studion e emisionit Pajtur. Se nuk më dhe shpirti për këta, se kom kontribua dhe vetë, që ku ishin të vekjil, që i kom majt afer, dhe ne këtej dhe i kom dash fort dhe i duha fort. Është gjaku juaj. Se nga daja dhe ardhë unë, nga daja që kanë këta unë, jam gjallë tjetë, nuk i jetojnë ma. A je i vetëmi që kanë gjerur? Jam i vetëmi daja unë, që i përpikem për këta. Për gjithë mbesat dhe njëprit? Për gjithë mbesat, për njëprit që janë këta përpikem, plus fëmijëve të mi, po gjithashtu, që me dhejmë sot me shpirt dhe me detyruar të ashi. Njëzit më bëjnë halal, ndoshta nuk ndikoj për mirë, po jam i detyru, se Zoti thotë, nuk është mëkat thotë, se kërkon ndihmë. Mëkat është thotë, kur vjedhë, kur mashtro, kur bësh i, kur ke veset të kia vetë vete. Atëhere të përsh. Dhe është e vërtet, nuk është turp të kërkosh ndihmë kur jenë nevojë. Me kërkuar sadaka, i themi neve, në gjuhën turke, nuk është turp, thotë Zoti. Po ne jemi detyruar tash. Juve të më bëni halal, edhe ju kom shqetësuar dhe juve. Nuk na ke shqetësuar, as pak, por unë uroj që ky emision të shërbej, vetëm lidhet ajo shumë parash, do shtë ata që puna ndihmë në këtë momente, mund të ndihmojnë pikërisht Matildën. E dashur Matilda, je mirë, ndihesh më mirë. Si është një ditë e juaja? E nisë mëngjezin me ilaçe dhe e mbyll me ilaçe. Ditët për një lojë. Për një lojë të mbyllura në shtëpi. Ditë vështira janë shumë. Shumë të vështira. Nuk mund është dot asgjë të bësh, vetëm që ndronë e mbyllur në shtëpi për shkak edhe të pandemisë, të këti virusi që ka pushtuar botën dhe ti du t'jesh e kujdesshme. Vaksinat i ke bërë? Po. I ke bërë të dyja vaksinat. Është gjëja më e mirë që ke bërë për të ruajtur shëndetin. Ndjen dhimbje që vendosë dorën mbi bark? Dhimbje stomakut? I ke çdo ditë të vazhdueshme? Apo kur merr qetësuesin? Nga që kam prek gjitha s'di ku. Ku të dham? Ndaroj me zemër. Shërim të shpejt, Zoti të dhënë sa më shumë jetë. Shumë faleminderit. Unë uroj që ky emision të shërbej dhe të ketë reagime, ku ti ta mbledhësh atë shumë parash, 6.000 euro janë, 6.000 euro. Do shta nëse bëhemi shumë shqiptarë nga pak lek, qoftë 1.000 lek të vjetra, të japi çdo kush, ajo 6.000 euro mund të mblidhet brenda një ore dhe ti të udhëtosh, të presësh biletën, të udhëtosh drejt Turqisë për të bërë terapitë, terapitë që janë të domosdoshme për jetën tuaj. Dhe dua ta mbyll me mesazhin tënd. E ke kamerën përballë. Në fund fundit erdhe në këtë studio vetëm për këtë mesazh. Kërkoj ndihmë nga njerëzit. Kërkoj ndihmë që të shërohem. Ta jetoj dhe unë jetën. Për një fëmijë të pak, për fëmijën që kam. Për fëmijën, për bashortin, për veten tënde, se je vetëm 34 vjeç. Uroj që shuma e parave të mblidhet, ne do mbetemi bashkë në kontakt. I falenderoj që u pata këtë mesditë në studion e emisionit Pa Gjurmë.
S'dua ta mbaj më gjatë Matilde, se më duke si kur e torturoj, kur e mbaj në atë stol dhe ajo vetëm kolitje dhe shikoj që me zimbushet me frymë për shkak të mushkrive. Falenderoj Matilda. Shumë falenderoj. Zotit dhe në tjetë dhe shëndet. Falenderoj. Falenderoj Zotit Sali. Shumë falenderoj. Që të pata në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe nuk e le vetë Matilden për e shëqërove. Shumë falenderoj për ju, shumë. Dhe tashi në mëshirë në njëzve po do ketë mundësi, kush do ketë mundësi të kontribuoj për Matilden. Jemi në dorën e Zotit, por uboftë me mira për Matilden. Ne ndosha s'kemi mundësi me indimu këto njëzë, me shpërblyte. Po Zotit ishala ju shpërblet, këtyre që të rëgojnë me zemër të madhe dhe ndimojnë. Për të ndimuar vajzën. Falenderoj, uroj, uroj. Dhe juve ju falenderoj pa mas. Falimderit. Gjithë pafin të ujë. Ne urojmë të bëhet me mira për 34 vjeçaren Matilda Selba, dashumiqë nëna e djalit 8 vjeçar, e cila përpara 5 viteve u diagnostikua me një sëmundje të rëndë, një sëmundje që po i prek organet jetësore si dhe kockat, i duhen 6.000 euro për të bërë një paketë terapisht, siç kanë thënë mjekët në Turqi, që ajo jo vetëm mund të ketë një shëndet të mirë, të rritet cilësia e jetesës, por edhe mund t'ja dali dhe t'ja ja bëj ballë për këtë sëmundje kaq të rëndë që i ka pushtuar trupin. Ne urojmë të bëhet më e mira dhe të ketë reagime dhe çdo kush mund ta ndihmoj Matildën 34 vjeçaren. Ne do ndjekim reklama në këtë moment dhe do rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe këto minuta që më kanë gjelur do ja kushtoj njerëzve të humbur. Çdo ditë më shumë vijnë raste familjar të cilët kërkojnë familjarët e tyre të cilët largohen nga shtëpia dhe nuk lën asnjë gjurmë. Do ta nisim historinë e Destan Bushit, të dashumish, një 27 vjeçar nga Bulqiza, i cili u largua nga shtëpia mbrëmjen e 7 shtatorit të vitit 2020, ka kaluar më shumë se një vit dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Destan Bushit. Ndërkohë që regjia më ka ndihmuar me pasaportën tele televizive. Ky është Destan Bushi, dashumish, 27 vjeç. Ne do ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Zhduket pas telefonatave anonime, 27 vjeçari Destan Bushi nga Bulqiza, që prej datës 7 shtator të vitit 2020. Baba i ti, Ahmet Bushi, gjatë transmitimit live në emisionin Pa Gjurmë, u shpreh se Destani mund të jetë përfshirë në punë të jashtëligjshme, pasi shpesh atë e merrnin në celular persona të panjohur. Ditën që humbi kontaktet, 27 vjeçari ishte nisur për tek dentisti, ndërkohë që bashkëshortes dhe kushëriri të tij në një komunikim në celular i kishte pohuar se do të kthehej në mbrëmje në shtëpi. Dhe vetëm mund të kenë kap në punë të keqe, mund të jetë në bukë. Këtë kuni nuk gjitha. Iku se gjithë se ke edhe, uër telefon që ishtë të musje vetë, dhe denojnë 6, e dakës, masorë 6, dhe telefon nuk di se ku shku. Kur të dentistja, kishte shkuar të Eva, të dentistja që ka emri në Eva në Buqis? Nuk e kum pak të. Ndërkohë, musja nga ka tërguar se shumë telefonata anonim ka pritur atë ditë djali juaj. Shumë telefonata ka kontentu me njëjtë tjerë. Baba i Destanit, Ahmeti, u shpreh se djali i tij nuk kishte konflikte me askënd, por para disa kohësh, ai ka emigruar drejt shtetit Gjerman për të punuar, dhe gjatë kthimit i vodhen të gjitha paratë që ai kishte mbledhur. Kjo ngjarje ka rënduar shëndetin e tij mendor, dhe për këtë arsye, ai edhe mjekohej. Ky sikur që mushi me një shok i veti, dhe shkim për Gjermani. Edhe erdhi mustat, edhe si kishin vjetë parët. 5-6 vitesh. Pra 5-6 vitesh. Dhe që nga i moment që i vodhen atë sasi parash... Nuk ka qenë mirë. Nuk ka qenë mirë me shëndetin e ti? Ja. Ishte kuruar? Me ilate. Me ilate. Rosh, me ilate. Me ilate. Se ka që rënd ka qenë me shëndetin e ti me ndorë djali? Pa, shumë keqë. I përlotur, Ahmet Bushi kërkon vetëm një telefonat nga djali i ti, Destani. Qo, se ta të qo, vetëm... Një telefonat. Një telefonat. Ku do tjetë? Vetëm një telefonat, i dëgjoni zërin. I dëgjoni zërin. I riu nga Bulqiza, si shenjë dalluese, ka dy tatuazhe, një zemër në mes të gishtit të madh dhe gishtit tregues të dorës së djathtë dhe një tigër në po të njëjtin krah. Kjo
kjo është historia e Destan Bushi, dashumishi 27 vjeçari nga Bulqiza, i cili humbi zhollë kontakti me familjen pikrisht në datën 7 shtator të vitit 2020. Nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij përgjatë këtij një viti. Në momentin që ne kemi trajtuar historinë e Destan Bushit, kanë bëritur informacione se ai mund të ndodhesh në qytetin e Fierit, një person që ende i rrugëve të këtij qyteti. Dua t'i them familjes pasi jam e sigurt që po më ndjek në këto momente, është bërë ky verifikim dhe nuk kemi të bëjmë me Destan Bushin. Ndaj e sillim në fokus këtë mesditë historinë e tij me shpresën që dikush mund të na ndihmojë me informacionet e Destan Bushit. Jeni duke parë foton, ky është Destan Bushi dashumiq, 27 vjeç, vendlindja Bulqiz, ka humbur kontaktet me familjen pikrisht në 7 nëntor të vitit kaluar nga Bulqiza dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nëse ju keni informacion, jeni të lutur të lidheni me emisionin Pa Gjurmë, unë vazhdimisht i theksoj kontaktet tona. Ne kemi një numër celular dhe një numër fiks që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Nga historia e Destan Bushit do të kalojmë në një tjetër histori humbje, do të kalojmë në qytetin Elbasani, dashumish do të flasim për Iglin Zdravë, një njeri i cili humbi kontaktet me familjen nga Athina e Greqisë, pikrisht në 16 gusht të vitit 2008. Ndërkohë që regjia ma ka bërgati pasaportën televizive, ky është Iglin Zdrava dashumish, 37 vjeç, vendlindja Elbasan, humbi kontaktet me familjen në 16 gusht të vitit 2008 nga Athina. Telefonatën e fundit e ka realizuar me motrën e tij, ku i ka treguar se pasi do mbaronte punë do shkonte tek ajo për të darkuar, pasi edhe kjo e fundit jetonte në Athinë të Greqisë, por telefoni i tij rezultoi i fikur dhe nuk dihet më pas se çfarë ka ndodhur me jetën e këtij shqiptari në Athinë. Ne do ndjekim një kronikë që kemi përgatitur për Iglen Zdravën dhe rikthehemi sërish në studio. Ende në kërkim të Iglin Zdravës, 36 vjeçari humbi kontaktet nga Athina e Greqisë. Rasti ish duke së tij në Pa Gjurmë denoncua fillimisht nga e motra, Anila Xhaferi. Ishte ajo që përmes një letre drejtuar redaksisë së emisionit, sqaronte me detaje si humbi kontaktet me familjen i riu nga Elbasani. Iglin Zdrava, 24 vjeç asokohe, punonte me bashkëshortin e të motrës në Greqi, ku jetonin në shtëpi të ndryshme, por shumë pranë njëri tjetrit. Ditën e zhdukjes më 16 gusht të vitit 2008, ai kishte qenë në punë bashkë me kunatin. Pasi kishin lënë punën, i kishte pohuar se do të kalonte nga shtëpia e tyre pas dite rreth orës 17:30. E motra e priti, por i vëllai nuk shkoi, ndërsa telefoni i tij rezultoi fikur. E mirakosur dhe shqetësuar, Anila niset në drejtim të banesës së Iglinit me shpresën se do ta gjente aty. Ai ishte zhdukur dhe derën e kishte të kyçur. Familjarët denoncuan në policinë greke, gjithashtu nisën kërkimet edhe vetë, por deri tani nuk kanë mundur të zbulojnë asnjë gjurmë të 36 vjeçarit. Në rreshtat e letrës së dërguar nga e motra, theksohet se Iglini, në kohën kur ndodhej në shtetin Elen, nuk ishte i pajisur me dokumenta të rregullta, por pak para se të zhdukej, ishte qenë për pak kohë në Shqipëri, pasi edhe u fejua. Pas kësaj fejese, ai në qershor u kthye në Greqi, në vitin 2008, për të stacionuar vendodhjen e tij në Athinë, ndërsa në gusht të pati i viti, u zhduk pa dhënë asnjë sqarim. E motra jetonte me familjen e saj, ndërsa Iglini jetonte vetëm pak metra në një shtëpi që e kishte marrë me qira. Kjo është historia e Iglin Zdravës dashumiq, është trajtuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurmë, i riu nga Elbasani që humbi gjurmët me familjen dhe humbi zhollë kontakti nga Athina e Greqisë. Në kohën që është trajtuar në studion e emisionit Pa Gjurmë, kanë mbritur informacione të ndryshme se është parë në Belgjikë, është parë në Londër, na kanë çuar në Bullgari, informacione që është bërë mundur edhe nga ana jon, por edhe nga ana e familjarëve të verifikohen, por ende ne nuk kemi një gjurmë për Iglin Zdravën. Ndërkohë që unë bëj thirrje miqve të Iglin Zdravës që kanë jetuar pikërisht në vitin 2008 në Athinë të Greqisë, nëse e din të vërtetën çfarë ka ndodhur me fatin e tij, qoftë anonim të lidhen me emisionin Pa Gjurmë, pasi është nëna, babai, dy motra të cilat duan të mësojnë të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e Iglin Zdravës, 36 vjeçari nga Elbasani që humbi kontaktet pikërisht në 16 gusht të vitit 2008 nga Athina e Greqisë. Nga Iglin Zdrava do të kaloj në një tjetër histori, do të flas për çiftin
Binçe, dashumiq, Agim dhe Xhevrije Binçe kanë humbur çdo lloj kontakti me familjarët e tyre këtu në Tiranë në muajin tetor të vitit 2018. Kanë kaluar 3 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij çifti në Lyon të Francës. Ndjekim një material, një intervistë që ka realizuar gëstarja Xhila Durishti me vllajin e të humbrit dhe rikthehemi në studio. Çifti Agim dhe Xhevrije Binçe, 75 dhe 73 vjeç, rezultojnë të humbur që prej tetorit të vitit 2018. Ne me Agimin u takuam në vitin 2018, shtator-tetor. Dhe nga ajo ditë nuk jena parë, më si jena dëgjuar. Çfarë ndodhi pas asaj dite? Ku largua Agimin? Çfarë ju tha? Prej 20 vitesh ata kanë jetuar në Lyon të Francës, ndërsa gushtin e 3 viteve më parë, ata kishin ardhur në Shqipëri për pushime, si dhe për të takuar të afërmit e tyre në Tiranë. Skënderi dhe Xhevrije Birçe i qëndruan për pak muaj me familjarët e tyre, ndërsa në tetor të vitit 2018, ata vendosën të ktheheshin në Francë, duke i lënë në një copë letër adresën e saktë ku banonin vëllait të tij Skënderit. Ky i fundit bashkë me të shoqen Aleksandrën, ju drejtuan emisionit pa gjurm pasi që nga ndarja në Tiranë me të vëllain, kur edhe përcolli për herë të fundit, humbi çdo kontakt me të. Ne na tha ai që po doni ajë në Francë, na dha adresën. Me kë jetonte vllai juaj në Francë? Me gruan e vet. Vetëm me gruan. Merrni pension aty. Shpinë kish. Vllai vunte nga humbja e memorjes edhe e shoqja. Po ashtu. Me ilaçe ishin, punte nga diabeti, edhe gruja dhe Agimi. Skënderi tentoi të lidhej me të vëllain, por telefoni rezultoi i fikur. Çifti Birçe ishin zhdukur. Një muaj më pas, Skënderi dhe bashkëshortja e tij udhtojnë drejt Francës, me adresën në dorë tek banesa në Lyon, aty ku nuk gjetën asnjë gjurmë të çiftit Birçe. Edhe ne e morëm rrugën, shkum në Francë, me e kërku, i shkum në shpinë ati, nuk e gjetëm. Një komshie në tha që e kam parë para 6 mujsh, edhe se kam pamo. Shkum në policitë Francës, Lione, ajo në tha që nuk është ai kapo i madhë që i merte këto punë, dhe në tha ju i ikni, se do mere mund me këtë punë, vetëm në qonit sa dokumente. Ne ja qonë dokumentat, dhe ajo s'na përgjigjet, fakt, të ashtë, ne e marim s'na përgjigjet. Qëfar dyshoni se kanë dodhur me fatin e të dyve? Po themi se mos janë të smur, i kanë quar në azilet plejgjve, ne faktikisht i kemi 4 vjeti, kemi kërkuar, kemi shkuar në Francë, edhe nuk nga kanë këthyr asë një përgjigje në Francë. Tani erdhëm këtu në Tiranë që t'i kërkojmë nga këtu. Të larguar prej vitesh nga Shqipëria, Agimi dhe bashkëshortja e tij Xhevrija ishin të pajisur me dokumenta franceze. Ata jetonin dhe kujdeseshin vetë për njëri tjetrin, pasi nuk ishin mundur të bëheshin dot prindër. Njerëzit që e kanë parë, na japin një lajm që qofse e kanë parë, na ndihmojnë për Agimin, se ne vëllezrit, 4 vlezër kanë vdekur, kemi mbetur 3. E desha me ditë që si është shëndetja ti dhe ku është. Unë mendoj që kush e ka dëgjuar ose kush e din që Agimin ku ndollet, na thot të vërtetën që ku është dhe ne ta dim që është mirë, sido qoftë, edhe gruaja vetë. Kështu ka humbur çifti Binçe, zhvilloi kontakti me familjen këtu në Tiranë, të cilët kishin ardhur me pushime dhe u larguan drejt Francës dhe nuk kontaktuan më në telefon, nuk dihet nëse kanë mbritur shëndoshë mirë në Lyon të Francës, aty ku çifti Binçe jetonte prej vitesh. Ndërkohë janë të dy të humbur, Xhevrije Binçi aktualisht 73 vjeç, vendlindja Tiranë, ky është Agim Binçe, është bashkëshorti dhe ai është i humbur 75 vjeç, ka humbur kontaktet me familjen tetorin e vitit 2018 nga Tirana.
pikërisht ata kanë qenë në Tiranë me pushime, kanë prerë bileta dhe do niseshin drejt Lionit të Francës, por nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tyre. Ndërkohë që ne po bëjmë kërkime edhe nëpërmjet korrespondentëve tanë në Lion të Francës, po lidhemi me shoqata dhe azile, disa azile, tre janë konkretisht azile në Lion, po bëjmë disa verifikime me shpresën që mund t'i gjejmë shëndoshë mirë, por ende jemi larg dhe ende nuk kemi ndonjë detaj, ndonjë informacion për çiftin Binçe. Edhe një herë pasaportat e tyre, ky është Agim Binçe të dashur miq, 75 vjeç, vendlindja Tiranë, ndërsa kjo është Xhevrie Binçe, bashkëshortja e Agimit, 73 vjeç, edhe ajo ka humbur kontaktet me familjarët në të njëjtën datë, muaj dhe vit, tetor 2018, këtu nga Tirana. Kush ka informacion, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurm, nëse din të vërtetën çfarë ka ndodhur me çiftin Binçe. Do të kalojmë një tjetër histori që na çon në mat të dashur miq. Do të flasim për Besim Skilën, 47 vjeçarin nga fshati Gjoça i Matit, që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 5 shtator të vitit 2000 nga Anglia. Do ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Këto janë dy të moshuar, të cilët jetojnë me shpresën se një ditë djali i tyre do të kthehet. Besim Skila nga fshati Gjoça i rrethit Matit u nis të vitin 1995 drejt Anglis për një jetë më të mirë. Besimi ishte i shoqëruar bashkë me një kushëri të tijin, familjarëve u tha se jetonte në Londër dhe se kishte filluar një punë në një biletari. Kontaktet me familjen e tij ruajti deri në vitin 2000. Ishte data 5 shtator kur u largua, por që nuk u kthye më kurrë. E vetmja gjë që kishte lënë pas ishte një shënim për kushuririn me të cilin jetonin, ku thuajse ishte nisur për në punë. Familjarët kanë nisur kërkimet me shpresën se do të gjejnë gjurmë, por pa asnjë rezultat. Qazim Skila, baba i Besimit, na tregoi se si kishte kaluar shumë sëmundje, por kjo e largimit të të birit është si plaga që vazhdon të rrjedh. Ai me lot në sy, nxjerr dhe një blok shënimesh, e mban në një xhep në anën e zemrës, ku mban shënimi detajet e historisë së të birit. S'kimi në në men pa kërku në për stacione, në për të anë shtetënore. Më vesh një gjëzion, da, asë një gjëzion, nuk du preti gjëti. Nënën e gjeto me lot në sy, që në momentin që hymë brënda dhe ashtu e sfilitur, nga qëto vuajtje e saj, aju ka një mesaj. Unë vesh kam me thonë të me një telefonat, vesh si ti nëjë zonë. Zdo u gjohë për jati. Isha Allah në shemi. Motra e tina dire qerpja, tregon ato pak fotot të mbetura si kujtim, pasi një piesë e mire tyre kanë humbur në kohë. Kanë kaluar dy dekada, çdo gjë ka ndryshuar, përveç shpresës së familjarëve që besojnë si ai ka emrin se Besimi do të kthehet një ditë. Kjo është historia e Besim Skilës, së dashur miq, 47 vjeçari nga Mati, që shkëputi çdo lloj kontakti me familjen në vitin 2000 nga Londra. Besim Skila prej vitit 1999 kishte mbritur në Londër, ishte paraqitur si shqiptar i Kosovës, kishte kërkuar azil ku ishte pajisur edhe me dokumenta të rregullta. Deri në vitin 2000 ai ka pasur kontakte me familjen dhe pas vitit 2000 nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndërkohë jemi duke parë pasaportën televizive. Ky është Besim Skila, dashur miq, aktualisht nëse ai është shëndoshë mirë dhe ndodhet në jetë, është 47 vjeç, vendlindja Mat, telefonatën e fundit e realizoi me familjen nga Londra në 5 tetor të vitit 2000. Ndërkohë nga kërkimet që familjarët kanë bërë në Londër, kanë mësuar nga policia në Londër se deri në vitin 2001 ai ka qenë në Londër. Ka qenë në Londër dhe në vitin 2001 ai është paraqitur në zyrat e policisë dhe ka kërkuar riat dhe simin. Nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, nëse është bërë ky riat dhe sim, pa dyshim ai ka mbritur në Kosovë, sepse e theksoj ka kërkuar azil në Londër, në luftën e Kosovës, konkretisht në vitin 1999, dhe është pajisur me letra të rregullta në Angli si një shqiptar i Kosovës, dhe nëse është bërë riat dhe simi në vitin 2001, logikisht ai është rikthyer në Kosovë, por gjithsesi familja prej vitit 2000 nuk ka asnjë kontakt për Besim Skilën. Duke ditur që në Londër ka shumë shqiptarë të cilët jetojnë dhe banojnë, është e rëndësishme që kush e ka njohur Besim Skilën, kush ka informacion, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurm, unë jap dhe njëherë kontaktet tona, mos haroni poshtë ekranit tuaj keni dy numra kontakti, një numër celular dhe një numër fiks, por ju mund na shkruani dhe në faqen ton të Facebookut Pa Gjurm Report TV. Me shpresën që mund të marrim informacione për Besim Skilën, do të kaloj në një tjetër histori që na çon sërish në Greqi.
Bëhet fjalë për Sofie Hoxhën, dashumish, 58 vjeçare nga Tirana, që humbi kontaktet me dy fëmijët e saj këtu në Tiranë në vitin 2006 nga Pireja e Greqisë. Ne kemi përgatitur një material për këtë 53 vjeçare dhe rikthehemi në studio. Divorci i prindërve nga Tirana, që ndodhi në vitin 1991, mbajti larg njëri tjetrit dy vëllezër. Jo vetëm, ngjarjet që ndodhën më pas vinë të rrëfyera nga njëri prej djemve, ai i cili sot është në kërkim të nënës së tij. Martesa e parë e Sofies, e cila solli në jetë dy djem, dështoi pas 10 vitesh, kur për djalin më të madh kujdestarinë e mori babai, ndërsa djali i dytë qëndroi me nënën. Ajo u rimartua me një tjetër person, me të cilin kishte patur ndërkohë një lidhje jashtëmartesore. Për pak vite, djali i vogël jetoi me nënën dhe njerkun e tij, deri kur ky i fundit ndëron jetë. Kjo detyroi djalin e vogël, 16 vjeç aso kohe, të kthehej tek shtëpia e babait biologjik, ndërsa nëna, në maj të vitit 1997, vendos të emigroj drejt Greqisë. Këtu, ku edhe nis një tjetër jetë e re për të, një martesë e tretë për nënën e dy djemve, po kësaj here, një shtetas grek. Me sa duket, nuk ishte e thënë që për Sofien, fati të ishte në krahun e saj. Pasi kësaj martese, do t'i vinte fundi me ndarjen nga jeta pas 6 vitesh të bashkëshortit të tretë, shtetasit grek, vdekja e të cilit la një konflikt të hapur mes gruas shqiptare dhe vëllezërve të tij për ndarjen e pasurisë. Ndërsa nëna kalonte vështirësi në tokën helene, dy djemtë e saj kërkonin të kishin kontakte me të, kontakte të cilat u rilidhën në vitin 2003. Nëna telefononte nga Pireu i Greqisë, djalin e saj të vogël me numër privat, komunikim i cili zgjati për 3 vite me radhë deri në vitin 2006. Nga ky vit e deri më sot, nën e birë u ndan sërish. I biri, 38 vjeç, vjen në studion e emisionit Pa Gjurmë në kërkim të nënës së tij, me të cilën u nda fizikisht 23 vite më parë. Kjo është historia e Sofie Hoxhës, dashumiq, është djali i saj që ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe do të mësoj për fatin e nënës së tij, e cila ka qenë vetëm 43 vjeçe, momenti që preu biletën dhe u përson nga i biri këtu në Tiranë dhe u nis drejt Greqisë. U mësua se u vendos në Athinë, aty u martua me një shtetas grek dhe dyshohet se jeton ende në Athinë, por ajo humbi kontaktet me familjarët e saj këtu në Shqipëri që prej vitit 2006 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Sofie Hoxhës, që ndërkohë regjia ma ka shfaqur pasaportën televizive. Sofie Hoxha, dashurmiq, 58 vjeç, vendlindja Tiranë, humbi kontaktet me fëmijët e saj këtu në Tiranë në vitin 2006 nga Athina e Greqisë. Ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve emigrantë që jetojnë në Greqi dhe ata që janë vendosur në Athinë, nëse e njohin Sofie Hoxhën, janë të lutur të lidhen me emisionin Pa Gjurmë, pasi është djali i saj që do të mësoj për fatin e nënës. Nga Sofie Hoxha do të kalojnë në pasaportën e fundit televizive, do të flasim për Alban Arifin, nga Pujani i Korçës, i cili ka qenë vetëm 19 vjeç kur humbi kontaktet me familjen nga Greqia. Po si ka humbur kontaktet Albani me familjen, kronika në vijim do t'ju japi më shumë detaje. Alban Arifi ishte ende një adoleshent kur vendosi që bashkë me dy fëmijët e tij Jovanin e Gertis Rasin të emigronin drejt Greqisë. Ishte viti 1993, kur ata vendosen në Selanik. Ati Albani nisi punë në një bagjo. Kontaktet me familjen në fillim ishin të rregullta. Qëndroi afro 2 vite e gjysmë dhe më pas kapet nga policia greke, ndërsa në atë periudhë u kthyen një numër i madh emigrantësh shqiptar. Albanit i merren vetëm shenjat e gishtave, ndërsa dy fëmijët e tij, Jovani dhe Gerti, përfunduan në burg. Albani kthehet në Shqipëri në vitin 1995 dhe tenton përsëri largimin drejt Greqisë. Itinerari i vajtja ardhjeve të Albanit në Greqi zgjati disa muaj, pasi sa hera i tentonte të kalonte kufirin, kape nga policia. Më në fund, më 2 gusht të vitit 1996, Albani mbëri në verja të Greqisë, aty ku fillon një punë sezonale. Nga aty zhvendoset në Pire dhe fillon punë në një hotel në qendër të qytetit. Takohet edhe me një kushuri të tij, Mehmetin, bashkë me mikun e tij gazetar Ismailin. Në shtator të po këtij viti, Albani, Gerti dhe Jovani, pasi këta dy të fundit kishin dalë nga burgu, vendosin të zhvendosen për në Kret. Por vetëm njëri prej shokëve arrin të kaloi, ishte Gerti. Albani dhe Jovani u kthyen në Pire. Një javë më pas, Jovani merr në telefon Albanin ose Panajot Strasin sikundër njihej në Greqi
dhe e lënë të takohen të trageti për të nisur në Kret. Albani del nga shtëpia e kushurirët të ti me Ehmetit. Deri këtu familja ka mësuar mbi drejtimin që do të merrte Iriu, por pasi ai nuk u takua me Jovani në vendin e takimit, nuk dihet më asgjë për fatin e 41 vjeçarit, i cili u zhduk pa lënë asnjë gjurmë. Alban Arifi, nëse sot është në jetë, shëndoshe mirë, i bie jetë plot 43 vjeç, ai ka qenë 19 vjeç përpara shumë vitesh, kur humbi kontaktet me familjen nga Greqia dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e të riut nga Korça në atë kohë. Jeni duke parë foton e Alban Arifit, një foto e bërë para vitit 1996, normalisht që cilësia nuk është e mirë, e theksoj nëse ai sot është në jetë, i bie jetë 44 vjeç dhe padyshim që imazhi i tij ka ndryshuar. Por Alban Arifi ka humbur kontaktet me familjen e theksoj në 25 shtator të vitit 1996 nga Pire e Greqis. Kush ka informacion për Alban Arifin Dashumi, që është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, në momenti që ne kemi trajtuar historinë e tij, informacionet kanë mbritur nga Anglia, ku dyshohet se Alban Arifi ka udhëtuar nga Greqia drejt Anglisë, është vendosur në Londër dhe jeton aty ku ka nisur një jetë të re, por ende nuk dihet e vërtetë. Jam i sigurt që nëna dhe babai i tij janë duke më ndjekur në këtë momente, si Zoti Bashkim dhe Julieta Arifi. Unë uroj dhe shpresoj që të marrim lajme të mira këtë mesditë për të lumturuar jo vetëm familjen Arifi, po për të gjitha ato familje që kanë të humbur dhe unë i paraqita mesditën e sotme. Kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, ne bashkë do ritakohemi sërish të nesër. Mos haroni, jemi live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.